Përshëndit i përkitjove, sëmë të jenë arifu me një video të travës, unë edhe dhe du, kina me jabo një prank orkës, që kina me shti me bo dhamë challenge. Unë i këmë thonë që s'munesh me bo, orka u ka pikë, jo muna, në fakt në të smunë, në natë në përshinë s'ka shanta, mund s'ki, edhe kime e pasë, isha kime e hekse, qish me bo në muat natë kime e pasë, tash. E më prank, kina mi bo, edhe... O, kime e kaj. Shikë. Shifë. Po. Sot e rari këtime një video të radhës, përshëndetje për gjetë juve, edhe është dita e me që ka me fitu pare sot. Luzeri ma bon, kjo sot lam challenge edhe ma bon së nëzgjidhësh. Unë i tham zgjidhë, na jo së nëzgjidhësh, jo zgjidhësh, jo zgjidhësh, jo zgjidhësh, jo zgjidhësh, zgjidhë na. Edhe plus ma boni nëse zgjidhë, i da lidhëm, ku t'i shka i një filma, dhe ojë nëse zgjidhësh 100 euro, t'i japë e nëse nuk zgjidhësh mjerë 100 euro. Pash, hish nuk o problem, lëtë shku në tatë shkosh që edhe druni për 100 euro. Zgjidhë, unë zgjidhë. Qasë i mejnë e kamune. E që s'ma i kimi 100 euro? A mund shmu zgjidhë? 50 dilë. Dumë. Mëse 50 dilë, veç ty 5 ojë. E unë një japë 100. Si zgjidhësh e unë japë 100. Ua, gjalla me. Qëtë finale? A e bajna? Qëtë finale, bo? Kati, a ba? Po. Qysh du të mundit? Veç. Aha. Hajde. Qëtë ofë? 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 O më të mështë përshë se jam përqumë që është prank? Ja, se në të prank! Kume e banë prank! Prank! Koma të mëdhimë! Koma të mëdhimë! Koma të mëdhimë! Ani sot! Do një metë koma të mëdhimë! Do një metë koma të mëdhimë! Ani! Një metë, orë shpër një metë! Kadar, kadar! Jo, që kam dohë, kadar! Do një metë koma të mëdhimë! Do mutë koma të mëdhimë! Koma të mëdhimë të! Do mutë mu ka shremu! Ski shka dhe... Ali, ali! Mës, pikë se pari, në shlak! Ta gëzojnë a pak! Po ja! A ka do majtë shketi? O, lor, me... Unë i pari se këma rrasë një atit! O, lor! Ha? A, shumë? O, lor, lor! Koma të mëdhim të onë një me! Mëtë koma të mëdhim! Mëshe koma... Kujna ja rrasë! Mëshe koma të mëdhim! Kujna ja rrasë! Koma të mëdhim! Challenge! Koma të mëdhim të m***! Pudalës! Koma të mëdhim të! Aja, aja, Godo! Kujna dhe si mi bëjë! Kujna i bëjë, prak! Godo, prak! Koma të mëdhim të ati! Ha, Pudalë! Kani, kama, stop! Melu, kima bëmë! Ne, ne, ne! Kucanje! Kucanje! Ola mund me ta m***! Leva! Vyre ti nga s'kame! Koma të mdi të mund! Shute! Haj pak! Kujna! Kje rrës ta dit! Koma të mdi! Kosta të më një mëre! Kujna të mdi! Ufli! Ua! Koma të mdi me! Uta! A kje me bobo prank? No, na të lang, no, na të lang, no, na të lang. Koma të mdhim! U plebë! Koma të mdhim! Dumë! Koktel! Ajde! Knash! Knash! Tu e lime! O, babe, na me se kam uqë, me ti kam. E, du shka! Ajde! Nime! E, du shka, nime! Ha, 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 ha,
Ajko! Ajko! Edhe një me! Në në të dam! O dullo! O dullo! Ti më në o dullo! Jo, ke prejki i... O dullo! Ti më në o dullo! Një me! Impera në si t'kallo! Ti më në o dullo! Ka me t'lo! O dullo! Valla bila piti kam shprej sa më në! O lot! O ple... Po më ti kimo ngjë. Sa ti kimo ngjë. Ti kimo ngjë. A ti kimo? A do ti kalon më me kot? O bu. Ai una rova. Ah, da kamerë. Koma tu zim. Koma tu zim do bu. Çe smërmë. Koma tu zim. Koma më. Ai do të shuka. O shnos me na kamë, no lol. Ah, okse. Ah. A, o, këtë qapë, hello. O, të në koma, ba, të më këmë, të kohë e për atësia dhe më komën, o, të në. O, me telefoni atë më bërë, ati. A, ne? Prit! A, më koma, me këshive sa këtë që kam, o, gëllu. Koma, të më dhjë të operacijë, këmë bërë, këtë që, operacijë, këmë bërë. Prajk, a, di që me bërë prajk? Që me bërë atë natë? Advokat! Advokat! Apegojnë pak, apegojnë të kështë. U plej, bëmbe! A këmë, u plej, bëmbe! Më shmërët! Uri me vetë kësuba? Rëtë misë! Këmë ti! Këmë të më zimë! Këmë të më zimë! Nime! Nime! Hello! Oh! Oh, Lord! Tërgërëk, finalizim! Penalisti, penalisti! Gërmoni! A, tirën të talonë! Op! Kome! Oh, oh, oh! Mo! Mo, dhe me! O dhe ti, o ti grupi artistik Guguçka, ka me t'mit ve ti e. Ti, oj Guguç! O, ka qek! Oj Guguç! Anim shumë. Koma, tu mzim të mu! Oj Guguç! Që shkana dhe bë prengt? Ani bolla, usos më bo. Ha? Usos. Ape se gjena, hajde bo. Jo ve preta pak. Ape se gjena, e, ape se gjena, bo dhe. Ose, e, shampone, shampone, kësh me lampon. Ma e lajta, po ma e lajta. Ama mas gjitha këto përlimeve, duhet vla me bo me shampon. Duhet me la, me shpërla. Si më perana ku të kajnë botije. A ti se me fitu 200 euro? A jemi? A jemi, vëndu? O, ka me bach. Ik me, ik me zubrek! Ik me zubrek! Ik me, s'ki me postu këtë video, ta Skrive e postuë! A dhe ti nalët, nalët videon! A dhe në shikëtëm se! Video klivis dhe kjo, shpere se t'ju këtë përqi! Shkjo kërë për Olken! Sport me në kje, Olko! Rruje një bomba! Jove se se në rrugë, ha? Grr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 
shpresoj që këtë përqit. Shqime në video tjera. Shqime në video tjera. Së në poston. Rini që këtë.